Konfirmova. 2023 në një takim që ka organizu EU Eastern Coalition, ka fillu e gjithë ky projekt i madh, bazë dika. Çka është EU STEM Coalition? Është një rrjet i institucioneve, organizatave dhe të ndryshme, të cilat promovojnë zhvillimin e fushave STEM. STEM është e qartë të gjithë, shkenca, teknologjia, inxhinieria, engineering anglisht dhe matematika. Ne kemi qenë të ftuar aty dhe nga ai vit edhe Universiteti Kadri Zeka bëhet antar i këtij rrjeti. Pra, ne jemi antar të parë nga Kosova. Këtu është mbajt një konkretisht vetëm për Ballkanin Perëndimor, për arsye se në Ballkanin Perëndimor kanë ekzistuar disa institucione që janë marrë me këto, por rezultate ka pas pak. Nga ky vit ne antarësohemi këtu, është një rrjet i gjerë, i cili është një bashkëpunim, është një instrument i Bashkimit Evropian, ku kryen edhe hulumtime dhe hetohen cilat janë vështirësitë apo mangësitë, çka po ngec në zhvillimin e gjithë bashkëm shoqëror, dhe është konstatu që zhvillimi i fushave STEM ka ngec, prandaj kjo po krijon mandej vështirësi të shumta, cilat ne ndoshta edhe në pjesën e fundit si konferencë, të cilën kërkojmë nga ju që të jepni kontribut për mi tregu edhe vështirësitë tona këtu në Kosovë, që do t'i bashkangjetim e to dhe të marrim masa mandej që të kemi një mirëqenie. Me një pjesë të antarëve të këtij rrjeti, në 2024 është përgatit një projekt STEM Europe, në të cilën edhe Universiteti Kadri Zeka ka qenë pjesë e këtij projekti, pra përgatitjes, analizave të shumta, dhe është titull, pra është projekt konkretisht financohet nga Bashkimi Evropian i tëri, dhe në të cilin marrin pjesë, siç po shihni këtu, nga Ballkani Perëndimor vetëm ne jemi aty. Ne kemi qenë të obliguar të marrim edhe një biznes, një ndërmarrje. Ne atë kemi zgjedhë ndërmarrjen Kalabria, për shkak se kryetari i këshillit ne që e kemi në kuadër të Universitetit të Këshillit të Bizneseve, ka qenë kryetar Bordi Industrial. Bilali, po, ose prorektori, po, ashtu. Dhe ne e patëm komuniku, jemi njohur me atë më herët, ka kontribu në kemi pas bashkëpunim me organizime të ndryshme, siç është për konferenca e kështu me radhë, dhe me gjithë dëshira dhe kam pranu që të jenë partner i joni dhe janë anëtar tjetër, janë dy, pra, nga secili vend janë nga dy, një është institut arsimor, njëri është industri. Nga Italia, Turqia, Italia, Holanda, Gjermania dhe Suedia. Ne do ta kemi tani një takim me të gjithë këta partnerë, që do të qëndrojnë 3 ditë në Kosovë, nga 18 deri 20 nëntor. Do të organizimin do ta bëjmë këtu në universitet dhe do të shpalosim përveç tjerave edhe ato të cilat ndërmarrjet tona potencojnë se çka është e rëndësishme, çka është pengesë dhe çka ka nevojë. Sepse universiteti konsiderohet duhet të jetë në shërbim të shoqërisë, për në shërbim të ndërmarrjeve, sepse ndërmarrjet janë bazë kryesor të zhvillimit ekonomik. Pa një zhvillim ekonomik nuk do të kemi as arsim, as mjek, as mësues, as punësim, as mjete për me ekzistu e kështu me radhë, ju e dini hala më mirë për një arsyetu ose prorektori na jem. Në kuadër të këtij projekti, si qëllim është ndërtimi i një qendre të ekselencës profesionale. Në një agjendë që ju kom dërgu këtu në nësë, kemi qenë profesioneve ekselente, tash ne me përkthy fjalën ndoshta më të përshtatshme në gjuhën shqipes, jo çdo herë përkthej, por megjithatë në fund ne kemi shkruar që është qendra e ekselencës profesionale, në kuptimin që janë disa profesione, konkretisht nga fushat STEM, nga integrimi i fushave STEM, të cilat janë paraqitë si nevojë e ndërmarrjeve, e firmave. E tash ne kemi ekonomista diplomum, inxhiniera diplomum, e kështu me radhë. Por kur do të probleme që e keni konkret atë, do të na thirrni një prej Selanikut, apo prej Novi Sadit, apo prej Italisë, apo prej ku me ditë ka. Pra, edhe qëllimi jonë është që me anë të kësaj qendre, ne t'ju mundësojmë, fillimisht është me mundësi më të vogla, por ne mendojmë në perspektivë që Kosova të ketë një qendër në të cilën do të mund duhet që ke profesionist. Neve edhe ashtu, nga Agjencia e Akreditimit, çdo herë kërkohet a janë nevojat për një program, për shembull, kur aplikojmë, a ka nevojë industria për atë profesion apo jo, apo shoqëria a ka për atë profesion nevojë. Dhe kjo do të thotë që ne duhet të jemi bashkëpunim me juve, me të gjithë ndërmarrësit, po edhe me segmente tjera të shoqërisë, në mënyrë që t'i shërbejmë shoqërisë për të mirën e saj. Prandaj, qendra e ekselencës profesionale nuk do të jetë vetëm me kapacitetet tona të universitetit këtu, po ne do të financohemi për 3 vite, nga se projekti zgjat 4 vite, por jo veç këtë, do të kemi edhe projekte të tjera, të cilat do të përcjellin këtë trend dhe këtë qëllim derisa të realizohet në një mënyrë më të kënaqshme. Sigurisht që ne nuk do të mund menjëherë t'i plotësojmë të gjitha nevojat e ndërmarrjeve. Por vitin e ardhshëm një, vitin tjetër një e kështu me radhë, por gjatë sa zhvillohet projekti, ne do të kemi mundësi që për specifika të ndryshme, punëtorët që keni në dispozicion, t'i aftësojmë. Do një që ju jam përmendja që mund të ka interesim dhe ka interes që të trajnohet, i themi trajnim edhe pse trajnimi pak të na është bo fjalë jo shumë e këndshme, sepse shumë po trajnohen në mo rezultat kemi pak, dhe ato do t'i trajnojmë pikërisht në këto institucione. Këto pra janë zakonisht kompani serioze, në Itali, në Suedi, në Gjermani e këto, të cilat atje do të kryhet një trajnim, një praktikë konkrete, disa javore, me qëllim që kur të kthehet këtu, ai do të aftësohet për me përdorë qysh përdoret një maqinë, se sigurisht teknologjia, pajisjet teknologjike që ju i keni, zakonisht janë prodhimi i Evropës. Apo? Dhe ato edhe më do të implementohen suksesshëm edhe në punën e juve. Kjo është vetëm një prej segmenteve të cilat e ne synojmë. Prandaj, unë e kom nderin që sot ta hapum apo ta fillojmë punën e kësaj qendre, në të cilën pjesë aktive, pjesë substanciale do të jeni ju, nga përfaqësuesit nga ndërmarrjet të cilat përdorin teknologji të shumta, po edhe të tjerët kolegë, se ndoshta ne nuk kemi mujt me i thirrë të gjithë, për shkak ju i keni obligimet e juve, ju i keni synimet e juve, ju i keni sfidat e juve, edhe në fusha tjera, por ne ato çka mujmë me bo, po mundohemi me bo tash. Pra, ato çka kada kada. Në anën tjetër, në mars të vitit këtij viti, gjatë qëndrimit të delegacionit tonë, ku ishte edhe rektori Artan Dërmaku në Hagë, Bashkimi Evropian ka lansu strategjinë e zhvillimit të fushave STEM. Dhe sipas asaj strategjie, do të kemi reformim të arsimit, ndoshta edhe në arsimin fillor, mesëm edhe universitar. Pra do të pason, sidomos të marrë parasysh zhvillimin e inteligjencës artificiale. Prandaj, na ndihmoni, t'ju ndihmojmë, na ndihmoni edhe ju neve, edhe ne juve bashkarisht, sepse ne synojmë Bashkimin Evropian, ka plot kompani ndërmarrje të mëdha, s'po i përmendi me emra, ju i dini më mirë, të cilat mund të janë të gatshëm me hap reparte, fabrika në Kosovë, por sfida e parë, sipas hulumtimeve që i ka bo, është nuk kemi kapacitete humane, njerëzore, të cilët din me i implementu ato, me i prodhu ato. Si shembull konkretisht në bisedë lirë, më shto, që. Nëse ne e bëjmë një fabrikë, atje investojmë e ndreqim krejt e rregullohet krejt krejt. E tash, nëse ne punëtorë nga Gjermania duhet me pru, me punu në atë fabrikë, a keni ju kapacitete? Unë i kom thonë kemi, por nuk mjafton vetëm me thonë kemi, duhet të argumentohet ajo. Ne kemi institucione të cilët përgatitin kuadra të tilla. Cilat janë institucionet që përgatitin kuadra të tilla? Janë kjo që po dojmë me bo ne, për shembull në UKZ do të hapet disa profile të cilat do të jenë do ta plotësojnë nevojën e ndërmarrjeve. Ju e di që normalisht nuk pritni shumë prej neve, po unë po ju tham, po ju ftoj që ne mund të bëjmë shumë më shumë se sa që mendoni për ju, sepse është interesi i tonë. Interesi i përbashkët. I ju është interesi i përbashkët.